atyre shumë të tjerë për atyre interpretonin betjet humoristike, betjen kush e ka shkruar? Betjen e ka shkruar Aleksi, falenderojmë shumë Aleks Markun, falenderit Quna, erdi falenderit, jivi. Jena mledh me mos kam hun, po ja tham si migu migu. Gzuar gjithë dhe këtë shëjbun, festën e kishës rubigu. Me maska na i Covidi, në klube shkolla në për makina, për mos me na kap Covidi, dhurat e miqve tan nga Kina. Po ka pas në trima për i Covidit, që kur si kanë mungu Shqipëris, si puna më një ksilirit, kretores lesejis. Regullat, kur si ka zbatu, ajo kur nuk bu një mask, me alkohol kur su disinfektu, vesh prej natit të dirams. Me diramen ka pas të forta. Dilte të bërtin Facebook, la një durt ka i 10 sekonda, e në masanej thot e hojni buk. Sa erdhera ma nuk foli, dikur shkretin e kapi lenza, nuk na tha ma me i la durt se pik në ujtë që nëzjet të shezma. Lullit një fjall nuk janim, mor një fjall nuk janim lullzimit, flitet se gjithë pandemin a marrë me tabel në shumëzimit. Për qedje, doli e ta pitu. Hapi dhe shampojnë për ekzimit, për sa për vota të nëmron, thëm i vodi shqeveria krimit. E në lulli është betu, ka bo befa rëf shananën, se këtë shekull pa maru kam për ta mujtë e diramen. Na kanë ardhe dhe vaksinat, turke, ruse e kineze, zhyshe a ime mas e boni, ko dy mujtë të fëll me vete. Zhok si bon vaksin Sputnik, e në tash ja ka marrë dorën. Nga kjo botë, thot, s'kam me hik pa fletinat për i ta uren. Dila, që janë e 19 vjesh, tha vaksina ma mori shpirtin, sa për ullim, zhumë me fjet, tha shafve shandra me bret pitin. Dronja si asur dy sysh, rritu për plas kërët për mur, sysh se i kanë bo vaksinën, dhe me shku më shkollë për piktur. Prena, si ka 30 vjetë në pension, sa për i bon vaksinën ruse, shtunën tha du roba gjotje se të djelen dhe dalnuset. Sot në Rubik kena thtu i humorist gjithë Shqipëris. Kardh me ne, me festu, gjini për të kalis. Për ju si nuk e mani men, se... Për ju si nuk e mani men, se edhe men në i kamarera, prej për të kalis ka ndru vend dhe është besi të kësherja. Ta një zuar gjithë Rubiku, me bukmi shërak i rushi, me duar të rëkitje të presin, me njësin katenar prej buksi. E, kërseni këtë duar drogitin për mu, po jemi janë një duar drogitin të dy talentave që i keni prej Rubiku, prej Velis, të Amerikën. Ose, kur të... Nese, hajte boni në audiciona njërë. Mirë se kini ardhë, ju gjumë shinkomet, por Rubiku që ka ma i masë se përshkrujër? Pasa këtë gjatë miljeta, jeni gjithë të prej Rubiku, apo edhe kemi zdrypë për i mirë dite, në... A? Mirë, me thonë drejtër, shu, i pytje se kam shumë si fiksim. A ka ne katunarë këtu? Asë një, por e i malo kërti! Sinqerisht jam shumë i lumtur edhe e pranova me shumë knejsi ftesën që mboni modra për me ardhë. Rubik në festën e shërbimit, gëzuar gjithëve, Zoti ju rujt, bekime paqi, dhe para se me nisë du të them diçka. Kryesisht për të rinjt, po e keni vu re sot, të rinjt sa çdo ditë më pak po afrohen me Zotin. Të më dhe të rinjt çdo ditë më shumë po afrohen me telefonin dhe mbi gjitha me jetë falso, sepse gjithë të rinjt sot du me tregu që kam këtë në i kohë që edhe mund të mos e kenë. I them të gjithëve, jo vetëm të rive, po se cilit, që gjithë bëshlëqet që njëri u ka në zemër, i mush vetëm besimi edhe vetëm Zotit. Afroni sa më shumë me Zotin, shkoni sa më tepër në kishë, gjoni fjallën e Zotit dhe praktikojeni mbi gjitha për faktin se Shqipëria dhe Shqiptarët kanë nevoj më tepër se sa kur për dashuri për njëri tjetrin. Dhe kjo neve nga ka humë, duke qena për Zotit, duke qena për lutjes, duke marë bekimin e Zotit,
edhe duke marrë fjallën e Zotit, ne kemi akoma më shumë dashuri në shpirt dhe në zemër. Duke pas dashuri, kemi dashuri për njëri tjetrin dhe nuk kemi urrejtje dhe smirë për shdo hap ose për shdo rritja që përna i tjetri. Kështu që edhe Krishti kur ishte në kryq, që kishte në kraun e djathtë, kishte të kryqëzuar një kriminal dhe kraun e madh një kriminal tjetër, ai kraun djathtë i thotë, nëse ti je biri i Perëndisë, sot shpëto vetën tënde. Kurse ai që ishte në kraun e madh Krishti thotë që pushoi thotë, ne e meritojmë, ky nuk e meriton. Dhe Zoti thotë, kur të shkosh në mbretërinë tënde, kujtohu për mua. Dhe Krishti i tha, ti sot do jesh në parajsë me mua. Askush në gjithë historinë e njerëzimit nuk e ka fituar parajsën më shpejt se sa ai. Dhe kush e shpëtoi besimin Zot, besimin Krisht. Kështu që besoni sepse ky është shpëtimi më i madh. Mos pritni shpëtim nga asnjë lider tjetër. Shpëtimi është në zemrën ti, në zemrën tuaj shpëtimi është Zoti. Faleminderit. Zoti ju urojë. Prit. Gjerta Shabone. Gjini jam, gjini. E në ti ke dhi, për nuk kam dhi e ti. Nuk e kishin përgatit. Ja, se kishin përgatit të pipa. E kishin marrë një të dhi dhe dhe. Jo, unë me thonë drejtë të shti, se, orë, se ne malok të ti e kena për mundi e vishen 7 vazën e poshtë, ne du me dhe 7 vazën e nëtë. Po, e nuk më kam shenë nga lanë mosë, si puna jo të ti. Ti, që a universiteti ke marru të ti? Nuk e ti kam marru. A ke marru. Po nërbaj, trish më pëllë që ditën, që tu. E nuk më kam shenë nga lanë mosë, ti. Kam i vlatë ma dhe ka emri Fran. Fran e Kosta? Po, nuk reju në ti. Fran Kalaku? Vetëm, jo, ti. Dy rëpë ka shqip një që së rejnë kur. Unë një në nartë ndohë. E në... Morë Franin, e ne në shote baba me dhim pëllë dhuru i dhim. E ne do ti në humi dhim e ditër. Tha baba, tha, orë gjinë, tha, pan pru dhim, tha, më se bini kaptinën. Unë e Franin e ti të hi pëllit marë, Franin mi pëllë qik ne, unë mi pëllë që ne. Se i bishin prej kukës e ti, jena pas dry poshte, i rushim që këtu mirdit, ne ka këta malet që këtu. Ka humi dhim, po. Ka këtu një vjetër. Po, që ne, po, e ne do ti në humi dhim. Nuk kontrollu për dhin, nuk e gjep, ishi vajt lodër disa i vash Fronit. Po Fron tha, "Shej, do thash ta jena ku me pi ujë. Ujë s'kishim ku me pi, e ne pam dhit e kjerë të e ne tha Froni, a moj mi dhit për i kësaj dhe ta shumë plako të djetë. Thash, jorë ti thashtë, nuk vjedhim në arti, thash, po? E ne thash, pak të tha Froni, thash, se padosh, hajte e shin, thash, dim shumë, shta ke dhit e kjerë të shpët pakte, kjo si ishte, i kishte qitë pëllë. E në ulla, unë të pimi dhi, Froni të pimi dhi, unë të thit. Unë piva që unë shmarova, shofën Froni, thit, 10 minuta. Thit i 10 minuta. I thash, vërë maj lëk dreqi, ja thave dhin gjertës i thash, ja thave qumshin thash. Kur drejti ka tinën Froni, e të shqit zot i fare ta të shqipa e shof, këj imi ka qëllu të sjapë. Kru që ndajt pak, vetëm dhinë. Dhinë tonë e pëstaj, që bone? Po jo, dhinë tonë e bona krushim e dhinë tatë. Bruna të sjapin për janë me dhinë tatë. Ojte se ka po dy keca. O, trujt zotit. Sot pas për jetë parë, masit kisha pa në parlament. Po që si të e ku ishim atje këtë gjonën? Se do shumë t'i thomë sytë gjithës, unë nuk jam nga ata që nuk t'i thomë sytë gjithëve, po t'i thomë qeftas. Unë qeftas nuk t'i thomë, me më sytë gjithëve t'i thomë. Edhe me thonë drejten, është gjynaf se parlamenti jonë, do më thënë, në Shqipëri, do të përfaqësohet nga të formë, nga biznesmen. Jo, duhet katunarë, vla. Se katunari e ti, se që do popë, katunari... Pardo, për ty batën e si beshtë, që që... Pa ne po të përse të do kush ne katunari... Pa i natë mirë veç... Ne dhëtë me qa vetër ti... A du të qënë dihegin tënë... Falimnerit, zotit të... Falimnerit, shumë falimnerit... Fala shumë gjentilët... O ti rosh, trujt i madhi zot... Edhe a i kënë në putë... O, falimnerit... Po mi ato mblon mu të shjeta me falë vetë, po hirën që se kohë... Lena gjerë, se të vëshifa me të mavurë. Mirë, të shi, i në time njifë një më mërmenja. Po ka rëmë që pijë që s'nje fije në ti, po. E me, ija sa u liberalizun vizat mos i bof të ajë se li kërishë mërti. E me, dhe ija, dhe keqinona,
du me mor avionin tha me hik në Bolonja. Hera par që ia u thote nga Shqipëria me shku në Bolonja me avion ke daja. Gjithë ju që jetoni jashtë ose keni rrobë tu jashtë ose keni ikë jashtë kryesisht mosha e tretë, jo vetëm mosha e tretë, por gjithë shqiptarët, ai keni vurë e kulisë shqiptari me hikja shtetit me avionin. Si e mush valixhe. Gjiz. Grosh. Damot e tërishme. Spesat mush. Bull me filaf. Zot kalastreni. Kumbla shahini. Por nuk din gjopa mor me vete. Trahana. E në ija kishte mush valixhe raf. Shkum në aeroport rinë asit mod. Era pa që ija u thote me avion. E ne hypim në aeroport, ija ujtë se tilja parë. I tha jo goca aty, ajo stewardesa tha, non e tha mfaq për nuk o veni jo të tukë. Se, ka mëzën gjofen i takësi! Na ti e dhash uri ija mrapa, unë rejt avioni, mas një 10 minuta është filloj pilotit të fënë. Ciao, signore, signori, benvenuto nel bordo, nel nostro aereo, tha ija mu, qa të thoni qënë? I thash, na ha ija thash, motori parë nga 4 motorët u ka prish. Qështë tash, thot piloti, kena për të arritë në Bolonja, i orë me vënes. Tash, ka gjë jetë, qërë, në qërë, në qërë, në qërë. Pra piloti, le temperatura di fori e circa 15 gradi, e thaj këta në gjithë, në? Tha, tha i e tha, po qa të thonë, tha, tash, aha i e tash, u prishë në motorit 2 nga 4 motorit, do arritë në Bolonja 2 orë me vënes, qëtësja! Tash, në s'ka qëse, e ba, e ba, thash, no? Pra piloti, la temperatura a Bolonia sarà circa 0 gradi, cioè uci in pega. Prendi un secondo, un secondo, un secondo. A voi chi mi video call? Amma, amma. Un secondo. Un secondo. Hai in pega? Prendi, amma, c'è un'altra di poi sorpresa. Filmoni ogni cosa nel fondo di tag in Instagram, mamma. Filmoni se amma tu voci in pega in live. Hape të shqitë zoti përën. E, po kjo është e penimend, ha? Të më dhe... E, do jetë umra të mu, që nese, sa ti bi, e hapon. Po e lash ma bedin, ke avion. Na piloti, letë e pra filloj, piloti pra... E, mori, mori. O vlaj, i e qimpega live, po. Ka e në qimpega live, tu, nga Rubiku. Pështetje qimpega nga gjithë rupiku mirtita, tu janë kapetanë atërë, jatë jenë më hasë, ka jeti, dhe që harrova më hasë kam një të verë. Përshnesim, ka stile për ty, thash, ka qimpega lajkë, për ka një peska lagu lajkë, tu nga rupiku. A i bot video? Boni tag në Instagram, u e qimit se do të avullë, qao! O, stërë, falim lirë, nese, kalojnë të shi, tha piloti, tha italisht, tha ija, qa të thonë, tha, po ija thash, u prish në motori 3, nga 4 motorët, do shkojnë Polonia, thash, unë 3 orë me vënes, tha ija, aha, tha, po prish në ki motori 4, nga kalon gjithë notën që këtu. I thash, unë, budale, po prish në motori 4, thash, ty, bohet sopashri, hi, na plasi pëtha se mos është i joni. Sa rritëm atje në Itali e rti, ma kishin mori e në ato karabinet me valiqe, ma kishin shtri për to. Thashën, kuzës?